tani do të kemi një tjetër recet, të cilën po e ndihmoj Florencën që sjellin produktet në Tryez, të cilën e dua në grafik, në fakt se s'më pëlqen të lëviz kështu vao view view, të bëhet kaos, sallat me selino. Është receta e dytë. Duhet për realizimin e saj, një karrot, ju duhet një deg selino, ju duhet një qep, dy patate. Përveç patates, ju duhet edhe dy lugë gjelle me krem djathi. Ju duhet gjithashtu një lugë gjelle me ullinj të zi, ju duhet vaj ulliri, ju duhet lëng limoni dhe majdanoz e kri. Kaq duhet për realizimin e kësaj recete. Është një sallat, siç mund ta shikoni, se mund thonë, sallat, jo, ka ca gjëra që janë të rëndësishme, të nevojshme dhe janë plus në të sallat, që e bëjnë atë një sallat jo da ishte thjesht, është pak më komplikuar, ama ka selinon në brendë. Dhe selinoja është shumë rëndësishme. Florenca, çfarë u bën ti atje? Shplava pak të dashura Anvisa, shplava patate dhe karota, të cilat i kisha vendosur për të zjerë dhe i kemi gati që të tigrim edhe t'i hedhim në tasin tonë. Pra i bie praktikisht që karota edhe patatet janë të zjera, po, të nxjerrë në sallat. Patjetër. Ose kështu, patatet sigurisht, po karrota mund hahet edhe e plot, jo? Po. Quhet e qallë, jo? Po. Po. Po, okay. Patatja jo. Jo, jo, karrota. Karrota po. Patatet ta se temperaturën pastaj. Po, se e mban mend në përshkoll si bënim ne. E mbajmë mend, e mbajmë mend. Nëse doni ti përdorni bishtat, përdoreni. Unë jo, unë në këtë sallat do përdor vetëm gjethet, vetëm kërcellin. Ah, gjethet apo kërcellin? Këtë gjethet. Gjethet do i përdorësh? Po, vetëm. Po mirë, këtë i mbani ju se bëni lëng. Po, atë me ato bëni një buljon perimesh edhe. Po jo, bëhet edhe sallat me këto, pra mund përdoren. Jo, unë do përdor vetëm gjethet. Bë si të duash ti. Ku ti lëng këto, prit ti lëng këtu. Ti lëng këtu. Dhe grim. Po mirë, pse kështu kur janë me gjethe janë më shumë se sallat. Po pra. Të drejtën. Çfarë ka? Jo, një kërcel që ishte okay. Aty. E mirë është, selinoja shumë e mirë, shumë e veçantë. Florenca, shumë e shëndetshme. Pastaj unë do kem në studio për të folur për gjyshet. Po. Ti je gjyshe. Po. Sa herë je gjyshe? 4 herë. 4 herë. Po. Ku ke më të madhin? Do të thonë sa vjeç ke më të madhin? Shkon në klasë parë tani Rajnën. Ashtu ë? Deksha në operator. A man çike ja shqiptare të shikon do të thonë si kemi edhe dashurinë shpreh me makabritet. Po pse do vdesësh mi? Po mirë, kanë gjithë shpreje. Jo, jo. Vetëm pas pak, se do të të pyes, do të kemi në studio, pra në kontin tjetër të bisedave, do të flasim pak për gjyshet, kam zgjedhur tre personazhe që i kanë bërë gjyshet e veta të famshme, duke i nxjerrë në internet, duke i nxjerrë në rrjetet sociale. Dihet që Armando Idi her pas here bën këtë gjë me gjyshen e vet, bën aktivitet. Armando, ju dini, është një personal trainer shumë i njohur në këtë vend, bën aktivitet fizik me gjyshen, pra bën palestër me të, e ka shumë gallat gjyshen dhe e ka nxjerrë në internet dhe është bërë hit. Përveç kësaj, edhe Genta Gjalpi ka bërë të njëjtën gjë me gjyshen e saj, është bërë super virale dhe ajo dhe e nxjerr gjyshen dhe kujdeset për të gjatë gjithë kohës. Përveç Gentës pastaj, Armandon dhe Gentën do i kemi në studio, do kemi në Skype edhe Juli Dhamon, e cila gjithashtu edhe ajo me gjyshen e vetë që e ka, mos gabofsha 99 vjeçë, e ka shumë të vjetër gjyshen, e nxjerr her pas here, publikon dhe bën realisht shumë mirë, sepse mendoj që ekspozimi i këtyre marrëdhënieve që ata kanë me gjyshet e veta, realisht ndihmon shumë dhe nxit edhe të tjerët, pse jo, që të kemi kujdes. Se ne fokusohemi shumë të kujdesemi vetëm për fëmijët, po kot nuk thonë, njeriu bëhet prapë fëmijë më vonë. Sepse kanë nevojë për ne, po. Dhe sidomos për dashurinë tonë. Po. Dhe e thash edhe në fillim, ja u thot njëri që si ka, asnjërin për gjyshave. Po. Kështu që vetëm pas pak do jemi tre të ftuarit, ndërkohë ti kë nga niprat ke më të preferuarin? Një nip kam unë. Nip e besë. Nuk mund të bëj dallim, të katërt më japin një dashurie alban që nuk e di, mbase të gjithë ato që janë gjyshe si unë e besojnë, unë i kam të dashur të katërt. Mjalti mjaltit? Mjalti mjaltit. Them nga ndonjëherë faleminderit Zot, kam thënë faleminderit Zot që më solle fëmijë, po faleminderit Zot 1 milion herë që më ke bërë gjyshe. Është e bukur. Ah, s'ka më mirë. Kështu që për gjyshe do flasim vetëm pas pak. Tani kthejmë vëmendjen pak tek sallata jonë e thjesht. E beson Alban kur nuk kam forcën të kundërshtoj çiftin.
për një gjë që bëjnë me fëmijët, për shembull në edukim, në larje, në veshje, në të bërtitur, në, nuk kam forcën të ndërhy un çaj. E besoj çaj. E po pse duhet ndërhysh ti tani? Edhe çifti duhet të di. Po duhet i lësh vetat ata edukojnë fëmijën e tyre si duan. Pikë, e patur dëshirë të ndërhynin kur ke rritur fëmijët? Tjetër brez kemi qenë. Jo, ju jeni një brez shumë i fortë, nuk lejoni të vini kufit. Barriera. Po normale, sepse duam ta edukojmë fëmijën sipas gjërës tonë. Edhe gaboni. Patjetër, pse ju s'keni gabuar? Jo. Si? Jo. Jo, s'kemi gabuar. Pa fund kemi gabuar, të gjithë gabojnë. Kemi gabuar, e di ku kemi gabuar ne, se hapë kështu tema shti. E po tani do të provokojmë një qik. E di ku kemi gabuar? Ku keni gabuar? Në heshtin ton në ndërhyrje në motoriturve. Ato kemi gabuar. Pa atër pra kemi të me dhunë. Por, kemi gabuar me këtë gjë, që jo se nuk donim në ndërhynin, kurse ju, brezi ju nuk donit në ndërhynin, jo se nuk pranoni atë që keni gabim. Jo, ne nuk duam, nuk e kuptova. Jo, ta themun, juve për shembull nuk doni absolutisht, e dim ne, mirë apo keq e dim ne. Po pra, sepse unë jam përgjegjës për atë fëmijë. Ne duronim edhe atë që ishte gabim, s'kishim forcë t'i thoshim, shikoj ke gabim. Po pra, se ne që mos të vim në stadin, çka keni bërë ju, çka ju ka ndodhur juve, më përpara ne bëm barriera që tani. Po jo, po nuk është mirë, edhe kjo juaja nuk është. Po s'është mirë, ëre. Si s'është mirë? Ta shohësh fëmin një orë duke qarë atje, edhe mos të tentuar. Të mos tentosh, tani fëmijët është brezi që qajnë shumë, qajnë pa fund. Po që janë qaraman të tërë, se obqëtsojmë në gjitha prandaj. Nuk e di pëse ndodhë kjo mund të shpjegohet nga mjek psikolog që meren me edukimin e fëmijëve, por që të mos pranosh një mendim, kur ti pranon që prindi të ta rrisi fëmin, të ta mbajt gjatë gjithë kohës, ti për aq orsa vjen aty, rriti tani. Po ndimes? Jo, po unë e njof nga në njëherë fëmin më shumë se ty. Pasaj barët se ndryshën raportet, barët se sari me fëmin tënë, barët se sa i lejtë e gjyshja, atjere, atjere. Që o futëm në një temë tjetër, doli temë tjetër kjo? Po, temë, po. Ta shkruajmë. Fabi, shkruaj e diku, ta mbaj mund që ta bëjmë. Po, tani, këthejmë për mundje të këtë. Ta debat madhe? Pa tjetër. Po, bile mund të bë një gjyshe edhe të rinjë për balë njëri tjetërit. Mund të abojmë, hajde se do dalesh nga këtu, do dalesh atje pasaj, atë ditë. Po, dakor. I grim këto se na i koha? Po, i grim. Pas i grim salat, të bëjmë salatën? Sinon griva me qepën. Qepën do të agrini në këtë formë, ja, si që griva unë të holë, sepse shionë më tepur në salat qepa në këtë formë. Se linon mora vetëm gjethet dhe i kam grirë aty të imta. Tani, do të hedhë, bjerë dhe këtë qepë. Se në autoj gjyshja, me qënë se e kisha dhe në qep të vogël, vendosat të hedhe dhe të bardhe dhe të kuqe, nuk ka asë një kjo. U bën? Po, nuk e di, ta sho? Po, hape, nuk ka problem. Po, që mos në digjen. Po. Ja, shiko sa të mirë atë, heqim letrën. Tani që të marri një ngjyrë të kuqërem dhe janë gati. Ah, që far aroma, o sot i mafë. E lëmë që të piqet të pak. Dhe salatën, po, e kemi këtu. Po. Atëhere, edhim dhe qepën e bardhë. Qepë të kuqe, qepë të bardhë, ju hidhni vetëm një, këtë mund të më marrë shtrysën. Shtrysën, po, pa. Edhim ullin të ezim pa bërtham, të paprerë. Në formën e tyre si që janë, do të gri patatet. Do të gri mishin? Jo, jo, mishin e askujt. Do të... Ja, edhë të si për? Po, hidhja. Patate do t'i grim në formë kubik, që të mos jenë më të mdhaja se produkte që janë aty brënda. Okej. I lëm këtej. Shëndet. Falim derit. Jo, nuk e di një ngecje këshu. Fyti, se folëm shumë për ndaj. Më mishë, edhe do flasim, se ne nuk kemi vetëm për të gatuar këtu. Po. Unë dze Florenca, ore. Jo, nuk unë dze. Qfarë, si? Nuk unë dze. Pritë, se që më thonë këta të stafit, kameramanës, ha? E ka nga qepa? E ka nga qepa, thonë. Po, edhe në base. Tani, edhe ju, ndërko që unë po flisja, ande nga regjia, më hapet kufjën, se që më thatë, po unë nuk e di gjoba, më thonë edhe njerë, më flisni edhe njerë në vesh, qarë kishit? Po, po për të gjyshet e di, pritani se po fletë Ermali, Florenca. Ermal, folë, thuaje, se mbanë mundë, njërë, oke. Ne kuptoj, e kuptoj, në regull, nuk e mbanë mundë, do të thotë. Nuk do të thotë. Jo, po mi, mbyllë e një këtë kufjen, falim djerit. Mbyllë e një kufjen. Një buton e keni.
Në salata, gjithmonë luan në rol kombinimi i ngjyrave, dhe sigurisht shija është e padiskutueshme, por kur kemi shumë ngjyra, do të quhet 10 dhe ne do i servirim pastaj. Jo, jo, tani. Jo, do i servirim pastaj, Lore. Pse pastaj? Pastaj se s'kam kohë. Po ja më mbaruan. Shkjeti do i servirësh avash avash do i mirë, dakord. Po ndrisësh sipas çifit tënd. Dakord, nuk kam problem. E pasi të flasim me të ftuarit tan për ditën e sotme, unë vi prapë te Florenca. Po. Prezantojmë recetat dhe më pas lançojmë po nga këtu rubrikën e veterinarisë. Pra, hodhëm të gjithë. Më fal, u kuptua që këtë e thash për regjin. Po, vazhdo. Hodhëm të gjithë përbërësit aty brenda, i prem në formë kubik, edhe do t'i hedh tani kremin e djathit, vaj ylliri, majdanos, edhe jemi gati, thjesht do ta servirim. I lëmë edhe pak të marinohen në atë rast, ndërkohë që edhe dardhat duan edhe diku te 3-4 minuta i duan, kështu që bër servirim dhe dardhat i servirim pastaj. Kështu që ne do të kthehemi me Florencën në fund të bisedës rreth orës 10:30 minuta, ora eksakte në këtë moment duhet të jetë po 10:01 minutë. Do kthehemi pastaj për t'i serviruar, për t'i parë të përfunduara recetat. Më pëlqen shumë kjo mënyrë e traditës që kemi bërë këtë vit, sepse japim kohë edhe Florencës, se gjithmonë e kemi kështu. Ju e dini, lufta ime me Florencën është koha. Tashmë japim kohë që ti bëj ashtu siç duhet recetat. Kështu që qëndroni me ne. Kemi publicitet, vetëm pas pak në studio më vjen Genta Gjalpi dhe Armando Hidi, në Skype do kemi Ulinda Dhamën, flasim për gjyshet e famshme të bëra nga nipët dhe nga mbesat, dhe realisht do kuptoni që luma ta që i kanë gjyshet, realisht, vetëm pas pak, publicitet. Mirë se u rikthyet, jemi sërish në këndin e gatimit për t'ju servirur tashmë të përfunduara recetat e ditës së sotme. Florenca i ka servirur ato dhe ja tek janë në tryezën tonë. Kemi dardhat e mbushura me gorgonzola dhe sallatën me selino. Ja tek janë të dyja në ekran, të shishme, të mira, të thjeshta për të realizuara. Kështu që keni mundësi t'i bëni në bazë të asaj çfarë Florenca tha, dhe do thot tani në fakt, se do na shpjegoj si e ka realizuar këtë recetë. Për të bërë ëmbëlsirën me dardha dhe me djath gongorzola, që është një djath i veçantë, me shije të veçantë, i presim dardhat në gjysmë, sigurisht nëse kanë bisht e cilësova dhe në fillim, ruajeni bishtin se i ka një efekt estetik. Qërojni dardhat pjesën e zemrës, bëjni një gropës aty dhe në një tepsi ku keni shtruar një letër guzhine, hidhni pak mjalt dhe dardhat të vendosin i aty përmbys. Futini në furë për 5 deri në 7 minuta, deri sa ato të marrin një ngjyrë, nxirini përsëri nga furra dhe me djathin gorgonzola që e kemi përzier me bajamet dhe me pak trumës, mbushim gropsat që bëm tek dardhat dhe fusim përsëri në furë. Por do t'i fusim në furë të kthyera drejt. Jo si që ishin përmbys, të këtyra. Jo përmbys, për të rëtulluara. Të rëtulluara, dhe mbulojni si për me një letër alumini që të mos digjen që në fillim, pas ta ishja një letër, edhe servire një këshu si e kam servirur unë duke edhur pak lëng, i cili kryohet nga lëngëzimi i dardhës edhe mjaltit, edhe dhe hidhin i pak rush të thatë të cilin unë e hodha në si përfaqe të letrës së guzhinës, jo brënda në dardha. Pastaj, pasi ato t'janë pjekur, hidhin i sipër dhe kryoni një pjatë si kjo që kryova unë. Ja, të kështë pjata që ti ke kryuar, dhe doja të shikoja pak në ekranë nëse është e mundur, ju lutem. Ja, të kështë faleminderit. Kjo pra është dardha e mbushur me gorgonzola, me djathin e speciale. Shumë e mirë është. Ka ca njerëz që se duan, ka ca njerëz që e duan. Sallata me selino. Atje janë çka ngelur. Ato janë për mua. Mos i nxirrni të tëra. Tani sallata me selino. E themi shpejt e shpejt. Po, sallata me selino është shumë e thjeshtë. Vlera e kësaj sallate është selinoja, që e dini që ka vlera të shkëlqyeshme për organizmin, për shëndetin, për gjithçka. Brenda ka patate, karrota, qep. Përzini të gjitha bashkë, idhini vaj, idhini lëng ashu limoni, edhe ullin pa bërtham, të cilët nuk do t'i coptoni t'i leni ashu, idhini djathin e shkrir, djathin e but, përzieni mirë e mirë, dhe përfitoni një salat, idhini pak majdanos, një salat si kjo që shikoni ju në ekran. Exakt, ja te ke keni, jo, është receta tjetër, ju lutem, jo darët e mbushra, duhet të nëzirë një grafikën tjetër, ja te ke kemi në ekran pra të dyja. Recetat, kjo është salata, thoja për salatën, shpesë të mështë të keni vajtur bukra. Mos e keni vajtur grafikën e dardhës gjatë kohës që po fliste Florenca, me gjithatë s'ka problem. Kjo, ja tek është salata me selino.
Një karot, një dek selino, një qep, dy patate, një luk gjelle me krem djathi, një luk gjelle ullin të zi, vaj ulliri, lëng limoni, majdanoz dhe krip. Ka qërë dashur për realizimin e këtyre recetave. Të lumë shënduart. Faleminderit Alban, edhe ju anvisa t'i boni se janë shumë të mira. Do shihemi sërish nesër me të tjera receta, ndërkohë gjithçka që fan dot program përfshir këtu dhe recetat tona, ju keni mundësi të ndiqni në kanalin tonë zyrtar në YouTube ABC News Albania si dhe tek abcnews.al. Ndërkohë gjatë gjithkohës i keni të shfaqura në një cep të ekranit, në njërin nga cepet e ekranit, siç bëjmë më gisht si dje se unë gatërova. Rrjetet tona sociale, adresat tona ku mund të na gjeni realisht nëse dëshironi të qëndroni me ABC e mëngjesit. Tani do ju lënë shoqërinë Ornela Mebellit që edhe këtë sezon do të jetë me ne për të dhënë këshillat e nevojshme për gjithë ata të cilët i duan miqt tan me katër putra. Janë kafshët tona shtëpiake tek të cilat kemi varur shumë prej nesh dashurinë e madhe dhe shpresën për ta për të na rikthyer, se kafshët ta rikthejnë. Ti ta rikthejnë, e di. Ornel, pse i bërtas? Prap të në dritë të syrit më shikon. Ja, shikoni. Ornela flet sot për ndikimin e sinës e vjeshtë të kafshët shtëpijake, e ndjekim dhe ne rikthehemi nesër në orën 7 me ABC-n e mëngjesit.